engineers and workers built the Metropolitan Railway. This railway line went from Paddington Station to Farringdon Street Station. It was a very short line. 8 more lines have opened since then. The world's first electric railway opened in 1890. This line went from the city centre to South London. The most modern line is the Jubilee line. It opened in 1977. Since the London Underground began, many other cities like New York and Moscow have built their own systems. Pra, Londra ka një sistem të hekurudhor pra të nëntokës që në shekulin 19. Kështu, sistemi hekurudhor i nëntokës së Londrës filloi në vitin 1863, kur inxhinierët ndërtuan hekurudhën metropolitane. Kjo hekurudhë, kjo linjë hekurudhore, shkonte nga stacioni Paddington në stacionin Farringdon. Ishte një linjë shumë e shkurtër. 8 linja të tjera u hapën që atëherë. Hekurudha e parë elektrike në botë u hap nisi pra në vitin 1890. Kjo linjë shkonte nga qendra e qytetit për në jug të Londrës. Linja më moderne është linja Jubilee. Ajo u hap në vitin 1977, që atëherë që nga sistemi hekurudhor në tokës së Londrës ka filluar në shumë qytete të tjera paratë të ngjësit, siç ishte New Yorku, Moska, të cilët kanë ndërtuar sistemet e tyre hekurudhore. Now, bearing in mind the text, answer the questions. Since when has London had an underground train system? Që kur ka ka pasur Londra sistemin e nëntokës për hekurudhor? 18th century, 20th century, 19th century, never. Since the 19th century. Where is the Metropolitan Railway? Ku është pra hekurudha metropolitane? London, Paris, Moscow, Mexico. London. What is the most modern underground line? Victoria Line, East London Line, Circle Line, Jubilee Line. Okay. Now, according to the text, which other cities have built their own underground system, sipas tekstit, cilat qytete të tjera kanë ndërtuar sistemet e tyre të hekurudhës së nëntokës? Paris and Mexico, Roma and Sydney, New York and Moscow, Rio de Janeiro and Tokyo. New York and Moscow. Okay. Attack of the clones. Now let's read the article and then ask the questions about the article. Lexojmë tekstin pra dhe përgjigjemi për tjerë. Attack of the clones, sulmi i klonëve. Some critics have said that much of the writing in Attack of the Clones is so bad that it is funny. They also said the story's political histories are confusing and often just stupid. But most critics agree that the movie is fun to watch. George Lucas used computers to create worlds of huge buildings, water or deserts. He designed battles in space and on land. Huge armies and dangerous creatures fight fierce battles using unusual space vehicles and weapons. Almost all the critics agreed that watching the last battle between the Jedi Master Yoda and the mysterious Count Dooku is worth the price of a ticket. And many critics said that the release of any Star Wars movie is one of the major cultural events of the year. Most critics agreed that in the Star Wars series, George Lucas has created one of the most important stories of the late 20th century. Its cultural importance guarantees that people will continue to watch the movies as long as George Lucas continues to produce them. The 6th and final Star Wars movie is expected to be released in 2005. Pra, disa kritik kanë thënë se shumica e shkrimi pra skenarit të sulmit të klonëve është kaq i keq, pra kaq i pavlerë, sa që është të vjen për të qeshur bëhet çesharak. Ato gjithashtu kanë thënë se misteri politike të historisë janë aq të ndarrueshëm, pra konfuz, sa që shumë shpesh duket budalliqe. Por shumica e kritikëve janë të njëjtë kur thonë se filmi është argëtues për tu parë. George Lucas përdor kompjuter për të krijuar botë me ndërtesa gjigande, ujë dhe me shkretë të tjera. Ai dizenjon betejë në hapësirë dhe në tokë. Ushtri të gjigande të mëdha dhe krijesa të frikshme, të cilat luftojnë pra beteja të egra, duke përdorur armë dhe automjete hapësinore të pazakonta. Pothuajse të gjithë kritikët janë të njëmendje kur thonë se të shohësh betejën e fundit mes mjeshtrit Jedi, Yoda dhe misteriozit Count Dooku, janë vlefra çmimi i biletës. Dhe shumë kritik thanë se nxjerrja pra transmetimi i çdo filmi Star Wars është një nga elementet më të mëdha kulturore të vitit. Shumica e kritikëve janë në njëmendje
Kur thonë se, në filmat, në seritë e filmave Star Wars, Lufta e Yjeve, George Lucas ka krijuar një nga historitë më të rëndësishme të shekullit të viteve të fundit të shekullit të 20. Rëndësia e saj kulturore garanton që njerëzit do të vazhdojnë ta shohin filmin përsa kohë George Lucas do të vazhdojë të prodhojë ato. Seria e gjatë dhe e fundit e Star Wars pritet e Luftës së Yjeve, pra pritet të dalë në transmetim në vitin 2005. Now, true or false? Të vërteta apo të gabuara? All the critics like the movie. The gjithë kritikët përqen it's false. They think it's funny, it's ridiculous, and it's not worth it. Nuk ka vlerë. Political stories are the most interesting themes of the story. History politike, it's false because they are confusing and they sometimes cause laughing. Most critics think that this movie is interesting. Is it true or false? It's true. Who is the director of this movie? Cili është regjizori? So, okay, Steven Spielberg, George Lucas or Tom Cruise is? George Lucas. What did George Lucas use to create landscapes? Çfarë përdori George Lucas për të krijuar peizazhet? So paintings, drawings or computers? Computers. What is probably the best scene according to the critics? Sipas kritikëve, cila më shumë gjasa është skena më e mirë? So the love affair between Anakin and Padme, the space battle, the final battle between Yoda and Dooku. The final battle between Yoda and Dooku. Okay, good. Okay, now open your notebooks and I want you to give me at least 2 examples and answer the question. Well, the question is by using the present perfect and the answer, giving an answer using the past tense of the verb. Pra, në bëni pyetje përgjigje 2, duke marrë pas parasysh present perfect versus past tense. Kohën e kryer kundra kohës së shkuar. Folën e duan në fjalin pyetëse e duan në present perfect dhe përgjigje të japim përgjigje në past tense. Keni parasysh ka diferencë përdorimi i fjalëve referencë kohore ose jo. Vazhdojmë.